Historia e konfliktit me kryebashkiakun e kavajës Elvis Roshi është kapitulli mbyllur. Kështu deklaron trajneri i Tiranës Nevil Dede dhe shprehet se i vjen keq që ky incident mori ngjyra politike. Unë personalisht si trajneri i Tiranës e quaj kapitull të mbyllur dhe jo personal. Gjithashtu më vjen keq që ky incident ka marrë ngjyra politike. Ndërkohë ai deklaron se ekipi i Tiranës nuk do të kërkojë të fitojë 3 pikët e ndeshjes në tavolinë, ndërsa pranon se në fushë është luetur futbolli i pastër. Në deklaratën e shpërndarë për media, Dede shprehet se që në fillim ka dashur të denoncojë fenomenin. Klubi futbolli Tirana nuk e ka në moral dhe në traditë të kërkojë pikët e ndeshjes me besën, për të vetmin fakt, sepse brenda fushës u luajt futbolli vërtet. Ne denoncojmë fenomenin dhe gjithashtu duam të jemi të fundit. E ndërkohë nëpërmjet emrit tonë të madh të rëndë në futbollin shqiptar, të bëjmë ndryshimin e durr për hir të sportit, investimeve serioze, korrekte dhe të pastra. Incidenti mes Dedes dhe Roshi ndodhi gjatë takimit mes Besës dhe Tiranës në javën e 18 të Superligës, e fituar nga Kavajasit me rezultatin 2-1.